Të nderuar shikues, mirë mbrëma, jemi këtu si zakonisht prap në podcasti Okult Gjeopolitik, jemi përsëri me të zakonshmin, me mikun e podcastit ton, Olsi Jazexhiun, të cilin shumë nga ju e duan, po ka edhe disa që nuk e duan, edhe më kritikojnë aty me ato mesazhet që dërgojnë: "O Cako, pse kështu, pse ashtu?" Po jeta zhvillohet përpara, është edhe një ligj universal që nga lufta e të kundërtave gjithmonë ka zhvillim. Unë me Olsin nuk jemi të kundërt në të gjitha pikpamjet, në çështjet e gjeopolitikës, të historisë botërore, këto kolonat, shtyllat që kanë ndryshuar historinë botërore, jemi afërsisht në të njëjtat ujëra, por në çështjet e tjera këtu të brendshme për historinë gjatë periudhës osmane, roli dhe ndikimi i saj, nuk kemi përputhje, megjithëse unë, do me thënë, jam diku ndryshe nga historia zyrtare, por nuk jam ke konkluzionet që nxjerr Olsi, shikuesit na dëgjojnë dhe secili ka mendjen e vet dhe logjikën e vet për të vendosur. Po ne nuk duhet të jemi gjithmonë në unifikim. Para se të filloj intervistën me Olsin, dua t'ju kujtoj të gjithë atyre që ende se kanë ngritur dot gurin e Sizifit, ta ngrejnë gishtin dhe të bëjnë një subscribe dhe një like atje që t'ju vi notification-i sa herë ne hedhim ndonjë emision. Dhe së dyti, falenderoj sponsorat e emisionit tanë, cilët dalin atje me strisha, që janë të përzgjedhur ndërmjet shumë sponsorave që ne kërkojnë këtu të bëjnë reklam, në malla dhe shërbimet që ata ofrojnë, që janë më cilësorët, mjafton të shikoni për çfarë bëhet fjalë, çfarë lloj biznesi është, ti drejtoheni, të shkruani në Google emrin e tyre dhe gjeni pikat e kontaktit, ose mund të na shkruani neve. Këtu kemi dhe ujin Lajthiza, siç e shikoni, me produktet e veta të shkëlqyera dhe shumë konkurruese që kanë nxjerrë këto kohët e fundit. Dhe mendoj që të gjithë shqiptarët s'ka pse të pinë ato zhvepset e atyre çifutëve, po mund të pinë këtu një ujë tonik të përsosur, një limonad të përsosur, ja ku është dhe ujë tonik, është i shkëlqyer, kupton? Edhe paret ngelen këtu mes nesh, ashtu siç veprojnë ata me veten e tyre, shpenzojnë ato brenda bizneseve të tyre, sidomos ta Jewishët, po dhe arabët, edhe të tjerët jashtë territorit të tyre, po dhe brenda territorit të tyre, edhe ne duhet të veprojmë në të njëjtën mënyrë, të mbështesim, se po u pasuruan biznesmenët tanë, sigurisht ata do hapin fronte të reja pune, pse ti marrin lekët tona tuajt. Ka dhe ujë me vitamina, ka dhe kështu orange, do më thënë qa quhen këto aranxhata kështu, dhe uji famshëm Lajthiza, që s'ka nevojë për reklam, se ndër ujrat në Shqipëri është si Benz Mercedesi me këto të tjerat që s'ka nevojë për reklam. Olsi, mirëmbrëma dhe mirë se ke riardhur këtu në emisionin tonë. Ju tash keni filluar Ramazanin apo jo, Olsi? Të uroj agjërim të mbar, nuk e di si urohet, ha? Kështu, mirë urova? Mirë urova, faleminderit për e ditë. Të gjithë muslimanëve, jo vetëm ty, po të gjithë muslimanëve që agjërojnë, ju Në qoftë se më lejon për një përgjigje për ata që më kanë inat, do të doja që t'i përmendja thënien e famshme të Winston Churchillit, që i është drejtuar një personi në jetën e tij dhe i ka thënë: "You have enemies?" i ka thënë, "Ke armiq? Shumë mirë. Kjo tregon që dikur në jetën tënde ti ke qëndruar dhe ke mbajtur një qëndrim për diçka. Dhe kjo është diçka që duhet vlerësuar." Po, Napoleoni një herë also e ka thënë një shprehje të bukur të afërt me këtë, i tha Fushea, i tha Fushes pasi erdhi nga 100 ditët dhe i tha: "Madhëri," tha, "është një pjesë," tha, që të, do më thënë, kur u rikthye nga internimi parë, dhe i tha, "Është një pjesë që të urren," i tha, "madhëri," tha. I tha ky, "Më urren, do më thënë," tha, "më kam frikën se jam i vërtet." Do më thënë, dua të sqaroj këtë gjë për shikuesit që, do më thënë, njerëzit që janë burra, që nuk janë hipokrit. gjithmonë mbajnë qëndrime të forta. Dhe kur personat mbajnë qëndrime të forta, normalisht që do të bëjnë edhe, edhe armiq. Dhe besoj unë se këtu dallohen ata persona që besojnë në qëndrimet e tyre dhe kanë guximin që t'i thonë ato, dhe janë të gatshëm edhe që të bëjnë armiq për ato që ata mendojnë, sesa nga ata persona që pranojnë që të luajnë hipokritin, që mos flasin të vërtetën, që të gënjejnë. Unë në jetën time kam ndjekur gjithmonë, domethënë, këtë lloj filozofie. Biles dua të përmend një një episod që më ndodhi në Shqipëri përpara pak muajsh kur isha. Më erdhi njëri një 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 bektashian, është piçim nacionalisti, edhe po bënim muhabet në kafe dhe po më thoshte sa i ditur je e tjerë e tjerë, po më tha aman tha vetëm atë Skënderbeun tha dhe Nënë Terezën tha mos na i prek tha. Po i thashë unë nuk i prek i thashë, unë tregoj se si është historia. Po mirë tha, po mos i trego të gjitha tha, se duhet të bëjmë diçka tha, që mos t'i prekim ca figura. I thashë unë, po unë nuk gënjej dot i thashë, dhe ky është problemi im. Këtë doja që të sqaroja pak a shumë për ata që po, po. nuk na nuk na nuk na e duan të mirën, por domethënë njeriu në jetë disa herë duhet të mbajë qëndrime edhe kur me këto qëndrime bën armiq dhe ashtu sikur unë kam shumë armiq, mendoj që edhe ju Alfred keni shumë armiq për gjërat që thoni. Dhe ne jemi sikur Giordano Bruno që për të vërtetën do të këmbëngulim deri në fund. Uh, shiko, uh, kur thua ca të vërteta të hidhura, uh, në fillim nuk të përfillin. Pastaj uh, të tallin, po ama kur të tallin kanë filluar të të marrin në konsideratë. Domethënë të tallin dhe të shajnë. Ë dhe pastaj ë të duan në fund. Ka disa që pranojnë falje, ka disa që nuk pranojnë dhe thonë e mo ça ka thënë, ne e kemi ditur këtë. Më kupton? Uh, Olsi, ty më drejtën tem, si zakonisht të flasim pak për Shqipërinë, ta ndajmë këtë minutazhin që kemi. Uh, Ça ça të ka bërë përshtypje ndonjë gjë këtë javë që ke qef të flasësh? Unë mendova nga ana ime, po ti je i lirë të flasësh për ndonjë diçka tjetër, çfarë të ka ke ndonjë merak për ngjarjet e javës së fundit. Vazhdon kjo lufta, ka filluar të bëhet shumë më e dukshme midis pushtetit ekzekutiv dhe pushtetit të tretë që është ai i drejtësisë. Kjo drejtësia e re që Rama gjithmonë është mburrur që ne e sollëm, nuk e sollën amerikanët ose Noc Roku ka sjellë të thot, ju e mbani mend, pra e kam bërë unë, thot, drejtësinë e re. Tashi, drejtësia e re i ka ardhur aty në paradhomë, ke zëvendëskryeministrja, Ky në këtë betejë që po bën, duket se pushteti i tretë Ministria e Drejtësisë ka në krahun e vet ndërkombëtarët, të cilët kanë një influencë të madhe çuditërisht këtu që për mua është gabim që të kenë aq shumë influencë. Domethënë këtu duhet të ketë ca shtetarë që të mbajnë drejtësi dhe domethënë të zbatojnë ligjet, të cilat kanë nevojë ende për përmirësim dhe të mos pyes fare për këta ndërkombëtarët, ça duhet tash i vjen zëvendës ambasadore amerikane, takon i bën presion Peleshit që në atë kur të mblidhet komisioni i mandateve t'i hiqet, pse duhet t'i thotë ajo Peleshit për të hequr dhe Peleshi nuk zbaton vetë drejtësinë, edhe mos i pres fare këta, t'i thotë Ça, ça do ti zonjë më takosh, po s'kam kohë dhe në datën 23, në datën 24 ai më tako, kupton që të ketë një çik politesë. Mirëpo këta janë bythacë, kupton, i presin, i takojnë. Tashi, këta nuk e respektojnë ligjin dhe nuk respektojnë drejtësinë dhe tashi çështja ka hyrë në ngërç, në, në kolaps, ndoshta këta ndërkombëtarët Është një gjë e mirë që ndërhyjnë, po është dhe një gjë e keqe që ndërhyjnë sepse nuk kemi burra dhe, dhe shtetarë të fortë. Ë duket sikur erdhi dhe ai McAllister nga Bashkimi Evropian për të disatën herë duke bërë presion bashkë me atë përfaqësuesin e Bashkimit Evropian këtu që është ai se s'e mbaj mend emrin, s'po më kujtohet tashi, ai italian duket se është, dhe ai s'foli ndonjë llaf për këta se është shumë i miqësuar me sa e pashë unë me këta. qeveritarët, ka rënë në akord ai, kurse ky McAllisteri ra fort edhe tha që e, pushteti ekzekutiv, politika nuk duhet të ndërhyjë, tha, në pushtetin e drejtësisë, për rastin Balluku, duke bërë thirrje indirekt në krah të SPAK-ut për ta goditur Belinda Ballukun. Tashi Rama duket këto kohët e fundit Olso që ka filluar ta lëvizë bythën nga karrigia e Sorosit dhe globalistëve dhe po e vendos këte nga Trumpi dhe nëpërmjet Trumpit dhe nga Putini dhe ande nga Kina pak, edhe këte nga Irani pak, kupton pavarësisht se vajti në Izrael, po këta janë bashkë të gjithë dhe këta tash e kanë marrë inat, po problemi është pse kjo Van Horn, kjo e ngarkuara me punë në ambasadën amerikane, po vete dhe po bën presion për të goditur Balluku, kur dihet që goditja e Ballukut do të thotë që Ramës t'i vejë ujë deri këtu. Tash i ka mbetur në qoftë se Balluku vërtet arrestohet, i ka mbetur dhe pak centimetro dhe uji do ta mbyt. Dhe po fut Rama në burg, ai ndoshta ka bërë aq shumë gjëra sa domethënë 400 vjet themuni ka pak e, për të dënuar, por ai edhe mund t'ja hedhë, mos dënohet fare, nuk e dim se kë do zgjedhin këta ndërkombëtarët, do zgjedhin e, Ramën apo karrigen e Ramës dhe popullin. Ti si e shikon Olsi këtë betejën tash, fjala për juve. Unë bëra atë komentin tim, ë? Fredi unë e shoh, domethënë si, domethënë sipas diktumit të Marksit, i cili thotë që historia e përsërit vetveten, një herë si tragjedi dhe më pas si komedi. Problemi me personat që kanë apo që marrin pushtet në Shqipëri, nga që janë shumë të vegjël edhe të palexuar, është se ata nuk e kuptojnë historinë dhe nuk lexojnë historinë. Kjo që po i ndodh Ramës sot në Shqipëri, ku Rama fillimisht i shiti sovranitetin kombëtar të Shqipërisë të huajve, përveç shkatërrimit ekonomik që i ka bërë vendit, por duke i dhënë pushtetin e gjyqësorit nëpërmjet SPAK-ut amerikanëve, Rama i bëri vetes gropë në të cilën një ditë ai do të binte vetë. Si Kosovë. Por si sikur në Kosovë, me këtë gjykatën speciale që bëri ky injoranti Hashim Thaçi. Edhe Rama ka ndikuar shumë, edhe Rama ka ndikuar shumë. Po, edhe edhe Rama se domethënë problemi me këta pushtetarët shqiptarë në Ballkan, Fredi, është se këta janë shumë të vegjël dhe nuk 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 dinë histori. Nuk kanë lexuar, janë injorantë, janë njerëz që këto shërbimet inteligjente perëndimore i kanë zgjedhur nga rrugët, i kanë marrë nga rrugët, i kanë rekrutuar, i kanë sponsorizuar dhe i kanë sjellë në pushtet. Po këta, kur vinë në pushtet, kujtojnë se këta bëhen të fuqishëm. Po të shikojmë për shembull historinë e Manuel Noriegës në Panama dhe ajo që ka bërë Rama në Shqipëri në këto vitet e fundit është shumë e përngjashme. Manuel Noriega ishte një njeri i CIA-s, një njeri që u soll nga amerikanët në pushtet për të kontrolluar Panaman. Ishte një person që pasi mori gjithë atë mbështetje nga ana e amerikanëve dhe u lidh me bandat e, e drogës që kontrollonin Panaman, mendoi se unë jam tani i fortë dhe ky është vendi im Panamaja dhe unë mund të bëj çfarë të dua. Amerikanët që e sollën në pushtet, e lanë sa e lanë, derisa në një moment e shpallën terrorist, i dërguan marinsat e kapën dhe e çuan në burg. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me Saddam Husseinin, për personat që dinë historinë e Irakut. Saddam Husseinin në pushtet e solli CIA amerikane. E sollën kundër udhëheqësve të tjerë bathist, e morën, e sollën në pushtet, e sponsorizuan, e furnizuan me armë gjatë luftës Iran-Irak, se e përdorën Sadamin kundër Iranit në luftën tetëvjeçare, dhe Sadami u bë aq arrogant sa që mendonte unë i kam amerikanët në xhep dhe mund të bëj çfarë të dua. Dhe duke patur Donald Rumsfeldin, sekretarin e mbrojtjes amerikan, i cili edhe drejtoi luftën për rrëzimin e Sadamit në 2003, duke patur Rumsfeldin që i shkonte në Bagdad për ditë, jepte armë, e këshillonte si të luftonte kundër Iranit e tjerë e tjerë. Sadami kujtoi se në qoftë se Unë ha edhe pi me amerikanët, ta i kam të mitë. Dhe në Shqipëri, domethënë, ne po kemi një deja vu të historisë. Po kemi një deja vu dhe problemi me personat që marrin pushtet në Shqipëri është që ata nuk e kuptojnë kurrë se si sillen amerikanët. Përpara disa ditësh pash një intervistë të Gledis Nanos, që ka qenë shefi i antiterrorit, personi që ka bërë kush e di sa e sa letra kundër meje dhe ka bërë me mijëra shqiptarë musliman me dosje. Ore, Olsi, ka pas shumë terror këtu në Shqipëri, e? Edhe shumë terror. Ky ka qenë shumë i domosdoshëm, po mos ishte ky, kush e di sa do ishte shtuar terrori akoma më shumë. Domethënë nuk ka patur terror, ka patur terror nga policia antiterrorit Po, duke persekutuar. Ku ka terror në Po Shqipëri? s'ka asgjë, po Ku s'ka, ka terror? po, Edhe, të kishte- edhe ata që ikën, që luftuan ande, që u ngatruan me ato problemet e Sirisë, ata trapat këtu, këta i futën vetë, si ja me këta të antiterrorit i futën, pasaj kur u ndrua plaka, i goditën, kupton? Po, ku ka terror në Shqipëri, valla, çfarë është kjo antiterror? Dali tha, policia antiterrorit, policia antiterrorit, në për stadiume, ku ka terror në Shqipëri, mo? Shqipëria është vendi më i qetë në botë, mo. Shqipëria e ruan vetë atë rendin dhe qetësinë. Më tregonte një shok di Olson, më fal se ndërpreva. Tha, kisha një lokal, tha, në diku aty në Astir, tha, në një geto aty të futur në një errësirë, tha, kështu në darkë, tha, e benja me ca të ngrana, kështu, e vinin, tha, merrja ndonjë këngëtar live edhe më erdhën, tha, ca indian, tha, aziatik, kështu, nuk e di pakistaneza, nuk e di ç'më tha. Edhe filluan, tha, po ngrinin zarin aty. Ju ngritën ata shqiptarët, tha, e tha, do ikni se do t'ju marrim me dru, tha, këtu, tha, mos dini nga të vini, ishin ja 5-6 veta. E ikën, tha, u zhdukën si pa men lagje, tha, kupton. Këtu e mbajnë vetë shqiptarët, më, rendin dhe qetësinë. Shqipëria është vendi më i qetë në botë, më, dil më 2 të natës, le të dal, cila femra më e bukur në Tiranë, ti bjerë kryqe tërthor nga lindja në perëndim, po e preku një njeri, po unë po të shikoj punën e vet. S'të prek njeri, më, as vjedhin, as Shiko, bëjnë. shiko. Këta thonë antiterror, antiterror, çfarë është ky antiterror në Shqipëri, më? Fredi, një moment, besoj ti e ke parasysh atë librin Industria e Holokaustit e Norman Finkelsteinit. Ashtu sikur lobi çifut në perëndim ka përdorur këtë mitin e antisemitizmit edhe që na vranë e na therrën gjermanët e tjerë e tjerë, që të vjedhin dhe të grabisin botën në emër të Holokaustit. E njëjta gjë ka ndodhur edhe në Shqipëri që nga viti 2003, kur amerikanët nisën luftën globale kundër terrorizmit. Kuptohet, amerikanët luftuan në Afganistan e në Irak, por duke qenë që Nanoja si anti-musliman që ishte i konvenoi, si mandi anti, a, e egzagjeroi pak këtu. Po jo, por Nano e bëri me qëllim këtë gjë, se unë kam qenë në Shqipëri atëherë në 2003-shin deri në 2006-ën. Unë kam qenë deputet. Dhe mua më përndiqte shiku këmba këmbës, biles të tregoj një lajm, domethënë një ndodhi interesante për shikuesit tanë. Fatos Në Klosi, vitin dy mijë Fatos Trap. Fatosi më bën, ma Fatos kishte Trap. tosin kështu të madhe Trap, mua. Budalla. Biles komunist, enverist që është bërë amerikanist, e kupton? Po, pra, Dhe budalla. Fatosi në atë kohë, Edhe në atë hipokrita. kohë unë hipokrita që shkelën mbi idealet e tyre. Edhe unë në atë kohë punoja te Meroja, Mero Bazët e Tema, dhe ai për ditë do merrte Meron në telefon, do i thoshte ore ku është ai islamiku, a ka ardhur ai islamiku, e kishte llapin për mua. Edhe duhet të them, Nano ç'a bëri? Nano në 2005-ën kur amerikanët i thanë që nuk do rrish më në pushtet, se do bëj tranzicioni, do vinte Berisha, krijon një parti politike, e krijon me një ish myfti të Lezhës, po s'po ja përmend emrin partisë edhe myftiu E mos se na i ngelet partia që hatri. Ja ka bler ky Kreshnik Osmani tash, ajo është. Dhe atëherë mua më vinte këshilltari i sigurisë së Nanos edhe më luste, më thoshte, Amon, thoshte, bëu ti kryetari i kësaj partisë që të hym në zgjedhje. Edhe unë e kuptoja që kishte lojë Nano, se Nano domethënë në atë kohë donte që t'i trembte amerikanët, i thoshte që këtu ka terrorizëm edhe fundamentalizëm islamik, Që mund dhe të ka vinë, do që vinë mund të në vinë në pushtet, prandaj do më mbani mua do vinë që. Dhe prandaj më mbani mua. Edhe atëherë, se si e ka patur emrin ai Bashkim, a Sadri, ja kam harru emrin se bëhet fjalë për 22 vite më herët. A, është kjo partia që e ka marrë ky Kreshnik Osmani apo s'e ke idenë ti? A, ajo partia. Ky, ky Kreshniku ka qenë ka qenë hoxha, çka ka qenë këtu në xhamia e në qendër këtu? Nga po, hoxhë, desh të bëheshe krye, krye i, i, i bashkësisë të muslimanëve, e them unë, Olson, nuk e thua ti. Edhe pastaj nuk e çavi dot, ku e di unë ande dhe i mori partinë këtij, edhe nga një parti kështu e, islamike e ka kthyer në një parti natoiste kështu. Edhe dua të them atëherë kur u bë kjo partia përpara Kreshnikut, domethënë, atë që kishin vënë drejtorët partisë, atij kishin dhënë një dhomë masive te hotel Internacionalia, Interkontinental, se si quhet është një hotel ngjitur me me ish lidhjen e shkrimtarëve. Me ish lidhjen e shkrimtarëve. Jo, është bllok, ngjitur me Koço Kokëdhimën është uh, ky hoteli. Jo, Grandi. Edhe nuk e di harrova. Grandi, Grandi. Edhe i kishin dhënë këtij djali që i kishin bërë kryetar partie një kat të tërë të hotelit, i kishin vënë edhe ca sampista që e ruanin, biles në qoftë se s'jam gabim një nga ata, do ketë qenë edhe Dritan Demiraj, edhe ca të tjerë domethënë që unë i njihja që në vitet 90, edhe Nano atëherë krijon gjithë këtë iden domethënë që këtu po vinë islamikët, në qoftë se tani, është tani na ndjek e përshëndesim, tanin e kemi e kam pasur vitin e kaluar, e, bashkëpunëtor ke podcasti jonë, e përshëndesim, kam respekt për të. Jo, edhe unë kam respekt, asgjë personale, biles ka qenë edhe një që ka qenë zëvendës i Gazidedes, domethënë, që Nano e vë në organizimin e gjithë kësaj punës së partisë, po gjithë ideja e Nanos kush ishte? Ideja ishte që do t'i tregonte amerikanëve që këtu po ka një mobilizim islamikësh dhe duhet që patjetër unë të rri në pushtet. Edhe dua të dal te puna e terrorizmit dhe antiterrorit që ju përmendët. Ka filluar kjo puna e luftës kundër islamit në Shqipëri që në 2003-shin, dhe kjo është industri për të vjedhur para. Për personat që kanë lexuar fjala bie e-mailat që ata Homeland Justice i hakeruan Gledis Nanos, aty do shikosh se si këta policët vocërrak të antiterrorit nuk janë asgjë tjetër, por vetë se janë quisling, sikur ta quislingët shqiptar të kohës së pushtimit nazi-fashist, që thjesht i shërbejnë të huajit dhe janë të gatshëm ta çojnë shqiptarin në litar. Po ti shikosh Olso kështu kur dalin kështu në një mjedis publik kështu që kanë ndonjë takim, e bëhen kështu me vetulla të shtrënguara, me nofulla të shtrënguara, sikur në shpatullat e këtyre Atlantëve është gjithë kombi, edhe këta nuk e lëshojnë kombin, janë duke e mbrojtur nga terroristët. Po, shiko, domethënë tragjikomedin dalim te Gledis Nano. Domethënë, për personat që më ndjekin mua në Facebook, Gledis Nano me policinë antiterrorit në vitin 2019, në qoftë se s'jam gabim, apo 20, më hapin dosje për përhapje paniku, se unë bëja video atëherë kundër diktaturës general Lleshit edhe koronavirusit, edhe të shikosh letrat edhe shkresat që kanë bërë kundër meje, e shikon se sa njerëz të pështirë janë. Po dhe kundër me ka bërë ky Remzilani, ky që i ka ato vetullat e bashkuara, po e ke parasysh. Po mirë, po Remziu është edhe shkruante kështu kundër me, kishte edhe një gazetare që ishte me sa duket vajza e një shokut tim Bardhyl Londos, një Londo, ku di unë çe ka, yll ka Londa, ku di unë çe ka, gazeta kundër me, shprap teori konspiracioni kundër pandemisë për vaksinat, ju thot njerëzve mos bëni vaksinat, është infiltruar nga armiqtë e popullit shqiptar. Po tash ku janë tash? Fuck you të gjithë juve që shkruani kundër me, fuck you. Dolën të vërteta të gjitha ato që thesha unë. Me qenë se e përmende Bardhyl London, në dosjen time që më ka bërë antiterrori, personi që më merrte videot, se edhe kjo video që bëjmë neve, këta antiterroristët çako e marrin, e ruajnë një kopje, e transliterojnë dhe e depozitojnë. Dhe personi që më analizonte videot e mia për policinë e antiterrorit ishte Aldo Londo. Londo. Nuk e di është djali i Bardhyl Londos apo jo, por kam has, kam hasur edhe një tjetër, e, në qoftë se s'jam gabimin, Elda Londo, edhe ajo, domethënë, e njëjta gjë, domethënë, që merret duke më analizuar edhe studiuar edhe duke parë se çfarë bëjmë. Tani, të, që ta përmbledhim punën e antiterrorit, është që kjo është industri që u jep lek këtyre personave. Këta persona, domethënë, që nga viti 2003, kur amerikanët nisën luftën kundër terrorizmit, dhe nga viti 2014, kur Rama krijon policinë e antiterrorit, pra 12 vite, ta e kanë mbushur barkun e tyre me zjarr të xhehenemit, sikur thuhet në Kur'an, duke marrë njerëz në qafë. Janë burgosur njerëz sikur Bardhi Guza nga Shkoza, vetëm se tha poshtë Izraeli rroftë Palestina. E kanë futur në burg. Janë burgosur njerëz sikur Roland Kryemadhi, vetëm pse nuk e çonte vajzën e tij në shkollë. Kanë shkuar, i kanë hyrë njerëzve nëpër shpira, i kanë thyer shtëpitë, i kanë burgosur, i kanë shkatërruar. Po për Palestinës dalin, dalin në Izrael, mo, me mijëra njerëz që protestojnë kundër qeverisë së Benjamin Netanyahu. Nuk po flas për në New York e për në, sidomos këta, këta që janë konservator, Jewishët konservator, këta janë gjithë kundër, janë pro Palestinës. E, po, Andi, do, Andi, do, do të them një gjë, dalin sepse, një minutë, një minutë, po. Andi dalin sepse Andi ka demokraci, kurse në Shqipëri ta janë shumë njerëz të ndyrë. Më fal se të ndërpreva, vetëm të përmend një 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 fakt që ta dish edhe ti edhe shikuesit. Në këto ditët e fundit jam kontaktuar nga Vjollca Ali Mehmeti, mamaja e dy djemve që kanë jetuar diku në në Alidem, Saimir Ali Mehmeti dhe Erald Ali Mehmeti. Ta kanë qenë nga ata muslimanët trulehtë, domethënë që shpërndanin video në internet, shiko çfarë po bën ISIS-i, kalifati e tërci vërci. Këtë Saimirin FBI-ja e ka e ka e ka futur në burg një 25 vite në Amerikë, ndërsa Eraldin i cili ka qenë janë të dy shtetas amerikan dhe ka qenë edhe Marines amerikan, antiterrori e ka futur në burg nga viti 2015 deri në deri në 2019 sepse thonin ne dyshojmë po, që ti ke postuar në po në Shqipëri e kanë e kanë dënuar e kanë dënuar shkretin 4 vite të dy të dy në Shqipëri janë këta të dënuar të dy apo njëri në Amerikë i madh i madhi në Amerikë i vogli ishte në Shqipëri bëri burg nga 2014 deri në 2019 në qoftë se nuk jam gabim Kur doli nga burgu, antiterrori e përndiqte këmba këmbës edhe e persekutonin e linin pa punë, saqë mamaja e tij më thoshte nuk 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 kishte pronar që e merrte edhe për të shpërndarë pica, se do t'i shkonte antiterrori edhe do, do kërcënonte pronarin e picës dhe do i thoshte ore pse e mban këtë terroristin. U detyrua i shkreti shkoi në Amerikë, kur shkoi në Amerikë në nëntor 2024, e ka arrestuar prapë FBI-ja me akuza dhe shpifje që ka ardhur nga antiterrori i Tiranës dhe përveç kësaj, babai i këtyre Rahmet Pas që ka vdekur, këta janë nga familja e këtyre Ali Mehmetëve të famshëm të Tiranës, ka privatizuar një furrë buke dhe kanë patur prona në Alidem e tjerë e tjerë, kanë patur edhe lek nga shitjet e pronave që kanë bërë, se babai vetë u ka pat marrë me tregti që në vitet 90, kanë patur rreth 200 milion lek në bankë, lekët ja kanë sekuestruar dhe tani kërkon SPAK-u t'ja konfiskoj se thon këta janë terroristë. Kupton ti lekët që i ka bërë baba i këtyre që ka vdekur, oh. që ka punuar që në vitet 90 ka patur furrë buke e tjerë e tjerë, ua kanë konfiskuar, fëmijët ua kanë kalbur nëpër burgje. Dhe pse bëhen këto gjëra? Nuk bëhen se këta janë terrorista, se sikur të kishte terrorista në Shqipëri do ishte bërë nami. Domethënë ne do e shikonim Ramën të hedhur në erë 10 herë në ditë. Por bëhen sepse është një industri e tërë ku këta i servilosen amerikanëve, i thonë që ne jemi me ju në luftën kundër islamit, edhe fusin njerëz kot nëpër burgje. Njerëz sikur Bardhi Guza që shkroi në internet rroftë Palestina edhe poshtë Izraeli, apo njerëz sikur Roland Kryemadhi që e burgosën pse nuk çonte vajzën e tij në shkollë. Rolandin e burgosën se kishte mjekër, ë, se domethënë ke me mijëra fëmijë që nuk shkojnë nëpër shkolla në në Shqipëri, burgosën atë Dervish Hasin që ishte ai që ishte martuar me atë vajzën 17 vjeçare, dhe domethënë këta kurdo që i qenë persona me mjekra. dhe që shkojnë nëpër xhami, këta i vihen nga mbrapa, i profilizojnë, i bëjnë dosjet dhe e, sikur t'ia gjejnë mizën, ia bëjnë direkt të tra, pse i bëjnë këto gjëra? Sepse i çojnë raporte amerikanëve duke i treguar që shife, ne po luftojmë për ju. Dhe këtë luftë kundër islamit dhe komunitetit musliman në Shqipëri nga viti 2003 deri më sot, një nga arkitektët kryesorë që e ka bërë ka qenë Edi Rama, se domethënë e nisëm bisedën me Ramën dhe me Spakun. Pra Rama është sjellë pak a shumë sikur Manuel, Manuel Noriega në Panama, apo sikur edhe Saddam Husseini, i cili vriste shiitët edhe iranianët, edhe kurdët me bekimin e amerikanëve. Po këta persona harrojnë që Allahu vonon, por nuk harron. Dhe sikur thot Allahu në Kur'an, ne i bëjmë krimin edhe dinastia arabe është duke i vrarë shiitët, po, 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 ka vrarë liderët e tyre. Olsi, më kujtohet një gjë, të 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 them diçka, amerikanët të përdorin dhe pastaj të hedhin. Po. Ky është fundi i fabulës. Domethënë, un un i bëj dua Allahut natë e ditë që ta shoh Edi Ramën në një qeli me me Erion Velin edhe me Imam Genci Ballën, që këta e futën në burg që në vitin 2014 për t'i bërë qefin amerikanëve, që pak a shumë Allahu t'i tregojë atyre njerëzve që kanë mend, që kanë mend në kokë, që po bëre keq, po i hyre njerëzve në hak, një ditë ai hak do të godasi edhe ty. Olsi. Apo pak a shumë ajo që quhet karma. Do bësh keq, do të vijë keqja edhe tek ty një ditë. Olsi, po Fredi se të ndërpreva. S'ka gjë. Ë në vitin më duket 56 kam lexuar një libër në anglisht, një shkrimtar çifut nga Iraku shkroi një libër ku tregonte disa ngjarje dhe thelbi i romanit ishte që Izraeli sapo krijuar, 6-7 vjet përpara, 49-ën, ë kërkonte që gjithë çifutët në Lindjen e Mesme të mblidheshin në Izrael. Ë në Irak ka pasur mos gaboj 1.5 ose 2 milion çifut në Irak. Dhe këta i kërkonin që të vinin, po ata ishin të sistemuar shumë mirë atje, jetonin shumë mirë, kishin pasuritë e tyre mijëravjeçare atje dhe jetonin shumë mirë me muslimanët. Shkonin si vëllezër me njëri tjetrin, si kush ke besimi vet, në ekonomi, bashkëpunonin, punonin bashkë. Dhe këta tash ju theshin, hajdeni këtu. Dhe këta çifutët naiv të Irakut, e shikonin me shumë simpati krijimin e Izraelit dhe theshin shyqyr që janë krijuar. Një ditë këta i dërguan këta të Mossadit atje, ju vunë në katër sinagoga, në katër periudha të ndryshme lëndë eksplozive, bomba, vranë me dhjetra gjatë kohës që ata vinin atje, bënin ato ritualet fetare, dhe filluan të akuzonin këta ekstremistët musliman, kupton, që i kanë bërë këta, i urrejnë çifutët, janë antisemitë, kështu, edhe ju thonë, e vetmja zgjidhje që ju kini është të vini në Izrael, vetëm aty jeni të lirë, kupton, edhe këta ikën me mendimin që po na luftojnë muslimanët, se kështu ishte u bë propaganda, kupton, Muslimanët e shkretë, at, ata të ndriçuarit e morën vesh. Dhe ky shkrimtari këtë tregon tash. Thot mos e shikoni ju, thot që s'doni të ikni nga Izraeli ju çifutët nëpërmjet atyre personazheve. Mos e shikoni si një bekim krijimin e Izraelit për ju, thot. Është një mallkim, thot, ju që s'doni të ikni, do t'ju detyrojnë ata të ikin, se do krijojnë këtu një klimë armiqësore midis jush dhe muslimanëve dhe ata vetë do t'i bëjnë terroret dhe i tregon historitë, domethënë këto që të thashë unë. Më kupton, që, edhe edhe kështu ka po- ndodhur armiqësia mes tyre. Që të më fal që ta po. mbështes këtë që po thua dhe për shikuesit tanë, i sugjeroj që të lexojnë në Wikipedia për atë që quhet si Lavon Affair apo operacioni Suzana, që ishte një operacion i Mossadit izraelit në Egjipt në vitin 1954, kur Mossadi izraelit rekrutoi një grup çifutësh egjiptian, të cilëve u jepte armë dhe u jepte bomba që të godisnin, domethënë, domethënë të, të bënin sulme terroriste kundër britanikëve, amerikanëve dhe në, në veçanti kundër komunitetit çifut në Egjipt. Dhe akuzonin egjiptian, musliman. Dhe, dhe këtë e bënin që e para të akuzonin egjiptianët, e dyta që të trembnin çifutët që jetonin në paqe në Egjipt, që të, që të largoheshin nga e, se dëgjo duhet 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 të. përmend edhe një fakt shumë interesant për shikuesit tanë. Hitleri në pushtet kur erdhi, e, e kanë mbështetur zionistët. Dhe jo vetëm kaq, për personat që shohin këto filmat historik, është një film shumë i bukur që nuk e di Hollywoodi e ka bërë me titullin Nuremberg, që është pak a shumë historia e Hermann Göringut dhe e psikologut të tij dhe po e shikoja mbrëm. Dhe në këtë film, domethënë, dhe ky psikologu që e mbron Hermann Göringun, që ka qenë Reich Marshalli apo personi numër 2 i shtetit të Adolf Hitlerit gjerman. Dhe në këtë film për personat që dinë të kuptojnë faktet historike, kur e çojnë Göringun në gjyqin e Nurembergut dhe e akuzojnë sikur Göringu edhe Gestapo kishte bërë solucionin final për çifutët e tjerë e tjerë, në dokumentin origjinal që ka shkruar Göringu ishte gjithë projekti i qeverisë gjermane në atë kohë, e cila i konfiskonte pronat çifutëve, ishte në bashkëpunim me zionistët për të ndihmuar emigrimin e tyre në Palestinë. Në Palestinë. Në Palestinë apo sikur thot Göringu edhe në film për në Madagaskar. Sepse kuptohet që, domethënë, historia nacional socialiste e Hitlerit dhe ideologët e tij e kuptuan që problemi i Gjermanisë ishin çifutria që kontrollonte bankat dhe sistemin ekonomik. Dhe gjermanët erdhën në një konkluzion me zionistët. Domethënë, zionistët donin që çifutët të largoheshin nga Gjermania dhe shkonin në Palestinë, dhe edhe gjermanët donin këtë. Edhe për personat që duan ta vërtetojnë këtë, i sugjeroj të shikojnë filmin Nuremberg që ka dalë në vitin 2024 apo 2025, por ka dalë tani së fundi, domethënë nëpër kinema. Është një film fantastik dhe tregon edhe mbrojtjen fantastike që Hermann Göringu bën në gjykatën e Nurembergut, kur ky prokurori amerikan e akuzon, jo ju kishit plan për eksterminimin e çifutëve etj etj, edhe i nxjerr edhe një dokument nga arkivat gjermane. Dokumenti ishte i keq përkthyer dhe Hermann Göringu që lexon dokumentin, dokumenti ishte një marrëveshje, pak a shumë, e qeverisë gjermane me çifutët për të ndihmuar emigrimin e çifutëve jashtë Gjermanisë drejt Palestinës. Po. Ë, dhe dua të them që kjo historia e zionistëve që bashkëpunojnë me armiqtë të tyre, që edhe i promovojnë armiqtë e tyre, për shembull, ne e dim ISIS-in, domethënë të gjithë e dini, kush e themeloi ISIS-in, I ke Judenstaat to ke libri Theodor Herzlit, ai thotë që Theodor... ne do t'i marrim me joshje nga Evropa në Izrael, të cilin ata e projektuan për ta krijuar në Palestinë, dhe kush nuk vjen me joshje, pastaj do përdorim metoda të tjera alternative që këta të vinë të gjithë aty. Po. Edhe, do më thënë, në këtë lojë hyn edhe lufta kundër terrorizmit, ku, do më thënë, zionizmi ndërkombëtar gjithmonë përdor kukulla, rastin e Shqipërisë kemi Ramën dhe sulmin që ata bën kundër komunitetit musliman në këto dy dekada, krijohet ajo ndjenja e frikës e tjerë e tjerë. Si me ndeshjen me Izraelin, ol, si ndeshjen e futbollit që na morën ata kontrollin këtu dhe krijuan terror psikologjik e na mundën 3-0. Pastaj kur shkuam atje që ishim pa presion çuna tani mundën atje 3-0. Këtu e morën ata kontrollin e Ola Rama shtetin, erdhën ata kapën gjithë stadiumin e gjithë hotelet e gjithë Tiranën e kontrollonin ata. Kupton, ra shteti ato dy ditë. Dhe ra shteti dhe është hera e parë në historinë e Shqipërisë që kur është bërë shtet, përveç kohëve të pushtimit, sikur ndodhi pushtimi i Italisë fashiste e tjerë e tjerë, që Shqipëria i dorëzoi sovranitetin e saj një vendi të huaj. Dhe ajo që ndodhi në nëntor të vitit 2016, ku Mossadi izraelit kot për qefin e Benjamin Netanyahu donte që të fitonte ndeshjen kundër Shqipërisë, e urdhëroi Ramën që të pezullojë ndeshjen që do bëhej në Shkodër. Në nëntor të 2016-ës unë kam bërë disa intervista se Rama përdori gjithë policinë e antiterrorit, duke arrestuar mbi 150 shqiptar, 150 bij nënash. U arrestuan që nga Elbasani e deri në Shkodër. Si Ka patur hoxhallar që si terrorist. Se po i thanë jeni terrorist juve, se kjo ishte, domethënë, historia që i dha Mossadi Ramës dhe Rama e pranoi. Çfarë njerëz të mbaruar kemi ne që na drejtojnë. Dhe. Dhe pasi arrestuan 150 veta, 4 veta, Mehdi Hasani, Xhezair Fishti, Bekim Protopapa dhe një tjetër që nuk më kujtohet emri në këto momente, u futën në burg, u mbajtën në paraburgim për 2 vite, sepse, do me thënë, sipas Mossadit, këta ishin njerëzit që i kishte urdhëruar Al-Qaida dhe ISIS-i që të shkonin në stadiumin e Shkodrës dhe të grinin dhe të vrisnin me Kalashnikov lojtarët izraelit. Si përfundim, pas 2 vitesh dolën të pafajshëm, ata janë të lirë tani, po u shkatruan jetët njerëzve. Po, Dhe Olto, këtu është që ka bërë të kujtohet kur doli ky ministri i jashtëm rus, Lavrovi, edhe kur filloi lufta në 2022 në Ukrainë dhe ky bëri një deklaratë, po të kujtohet, tha që nazizmi është peshqesh nga perëndimi, nuk e kemi krijuar ne, tha. Dhe Hitleri tha, sipas shumë autorëve perëndimorë, tha, është me gjak Jewish, kupton? Do më thënë, ka një pjesë gjakut Jewish. Dhe këtë sekret të madh, atë që the ti që pari, të bashkëpunimit për të larguar që futët nga Gjermania dhe Evropa, madje edhe pushtimi që bëri Gjermania kudo në Evropë që kishte çifut, ky është qëllimi, që jo vetëm çifut të Gjermanisë, por dhe të Evropës të iknin për shkak se ndjenin presion dhe kërcënim, kush nuk ikte përfundonte në për kampet e përqendrimit. Dhe tashi në një emision aty në rrethi katror ku dalun, më pyet ai Manushi, thotë: "Alfred", thotë, "pse e tha ky Lavrovi këtë gjë?", tha, "çfarë ka?", tha. I thash: "Ka shumë autor që thonë që gjyshja e Hitlerit ka qenë shërbëtore ke një Rothschild në Vjenë, në mos gaboj Richard Rothschild, dhe Ana Shikulburga ja quheshe ajo, ishte beqare dhe aty ngeli shtatzan. Dhe ata e morën e hoqën me njerë, kur ishte 5-6 muaj shtatzan, e hoqën, e sistemuan diku, dhe lindi baba i Hitlerit, Aloisi. Më pas Ana, kur baba i Hitlerit u bë 6-7 vjeç, sipas tyre autorëve, që unë i kam botu dhe shumë libra të tyre, do me thënë, midis tjerave trajtojnë dhe këtë temë, Ana, kur baba i Hitlerit u bë 7-8 vjeç, u martua me një prift protestant që kishte mbiemrin Heidler, shkruheshe Hitler. Dhe kur ai vdiq, ju la bëri katër fëmijë, në mos gaboj, me Anën, që ishin xhaxhallarët dhe hallot e Hitlerit, po që në fakt nuk ishin 100%, ishin vetëm nga gjyshja, jo nga gjyshi, kupton? Dhe do më thënë gjyshi këtyre të katërve. Dhe për të ndarë pasurin, kjo kërkovi me mirëkuptimin e katër fëmijëve, të cilët mbanin mbiemrin Shikulburgaja, kurse mbanin mbiemrin Heidler, kurse Aloisi mbante deri 38 vjeç ose 36 vjeç, mbante mbiemrin Shikulburgaja të gjysh të t'jemës, sepse nuk e dinte emrin e t'jatit, mbiemrin e t'jatit. Dhe tashi kjo bëri një gjyq që të ndaheshe pasuria në mënyrë proporcionale për të pesë fëmijët, jo të katër. Dhe ata që e konsideronin si vlla, sepse ky i kishte rritur në një farë mënyre për shkak të diferencës së moshës, ata vëllezërit dhe motrat që i kishte lindur e jema, po jo nga babai, dhe ata e deshin dhe ishin dakord dhe të gjithë bashku u bën një gjyq dhe ky e mori mbiemrin nga Shikulburga, e mori mbiemrin Heidler sipas tyre autorëve, dhe unë e shpjegova atje në emision. Kjo është arsyeja pse tha Lavrovi, thash unë, që edhe këtë pretendojnë shumë autorë në perëndim, autorë me famë që ju janë shitur librat me miliona kopje. Edhe këta tash të ambasadës të Ministrisë Jashtme të Izraelit ndërhyn ke Ministria jonë e Jashtme, Ministria jonë e Jashtme me vrap, se ju dha urdhër Ministria e Jashtme e Izraelit, i dërgoi në kësaj që ndjek këto mediat ama, kupton, atyre leshat përpjetë, të mbani vendin e punës, me vrap servilat, edhe bën një gjobë për emisionin ton 2000 euro. Më kupton? Edhe thonë, nga kjo minut në këtë minutë, është përdorur shpifje dhe antisemitizëm. Gjuhë antisemitike. Gjuhë antisemitike, edhe e shikoj unë atë minutazhin, ishte kjo. Unë këtë kisha thënë që Lavrovi ka parasysh këta autor që thonë këtë fakt. Bile unë thashë këtë. Tashi, kjo është teori konspiracioni, thashë, nuk është e vërtetuar shkencërisht, sepse shkencërisht kjo vërtetohet. Po të marrësh ADN-në e atij që këta mendojnë që është babai real atij Rothschildit Vjenës, të marrësh dhe ADN-në kockat e Hitlerit t'i gjesh ku janë, t'i marrësh, edhe t'i shikosh qoftë se kanë lidhje nga ajo haplogrupi është nga nëna, po është ajo kromozomi i parë, në qoftë se kanë lidhje, është i njëjti pra, kupton ADN, atëherë vërtet, ose për shembull mund të merret Aloisi me atë baba Hitlerit, të cilit i dihet vari, se njerëzit thonë Hitlerit s'ke ku ja gjen kockat, po dihet vari Aloisit, i babait të Hitlerit. Shko merri kockat e Aloisit, merr dhe kockat e atij Rothschildit që këta pretendojnë që është, bëju analizat në laborator, në qoftë se del ADN-ja e njëjtë, pra kanë kromozome të përbashkëta, atëherë, domethënë kjo teori është e vërtetë. Në qoftë se nuk dalin, duhet dal dikush një shkencëtar të thotë kjo teori e këtyre autorëve konspiracionistë nuk është e vërtetë se nga analizat kanë dalë këto, kupton? Pra kjo ngelet teori konspiracioni dhe unë e thash këtë në emision. Megjithatë, këta të amës me njërë, këta servilët, 2000 euro gjobë, 2000, do me dridhen, kam frikë, do me njerëz të mbaruar, mor burrë, kupton, njerëz të mbaruar këtu në shtetin tonë. Olso, si të duket kjo puna, se jemi në fund të kohës që kemi? Më munde, më fal, në qoftë se mund të shtoj diçka përveç Hitlerit, u sugjeroj njerëzve që të shohin filmin Nuremberg, që paska dalë në 2025-ën, dhe në këtë film i cili është bërë i bazuar në hetimin që psikiatristi amerikan Douglas McCulley i ka bërë 22 të ministrave dhe komandantëve të shtetit gjerman që u arrestuan nga amerikanët dhe nga rusët dhe u çuan në qelitë e Nurembergut dhe u dënuan. Dhe në intervistat ka, që ka një libër shtëpia ime botuese për procesin e Nurembergut, e parë në këtë këndvështrim. Nuk e di, a ke këtë librin në 22 Cells in Nuremberg, 22 qelitë e Nurembergut? Apo ke ndonjë libër jo, tjetër? Jo, kam librin e një italiani, nuk më kujtohet ajo autori, okay. Edhe ka okay. studiues ai dhe ka botuar domethënë në mënyrë të paanshme, jo sipas doktrinës zyrtare. Dhe po, tani në me këtë libër që ka bërë ky Douglas McKelly, amerikanët e kanë marrë shumë inat, sepse ky tregoi që Goringu, Rudolf Hesi, Alfred Rosenbergu, Joachim von Ribbentropi, ta ishin viktima, ishin viktima të traktatit të Versajës dhe nuk ishin egërsira edhe bisha dhe kriminal sikur donin amerikanët që t'i shpallnin. Po, e si vajti për të bërë paqe në Britani dhe e kapën atje, po, po, ajo me parashyt dhe, të bisedonte me Mountbatten, po. Ata e kapën, arrestuan, Churchilli urdhroi mbajeni në qeli se nuk deshin paqe ata, një lloj si ky po. Kryeministri ky kokuqi, ky kokbardhi që vajti si e kishte ky britaniku që Boris Johnson, Johnsoni që vajti atje që s'deshte paqe, edhe Churchilli ishin skemat që të vazhdonte lufta, makineri e luftës të vriste. Më fal, më fal, dhe dua të them vetëm diçka, domethënë pasi ju përmendët Lavrovin që tha që Hitleri ka patur gjak çifut. Një fakt shumë interesant që njerëzit mund ta shohin po shikojnë filmin Nuremberg është që në konfesionet që ky bën përpara psikiatrit Douglas McCulley, që amerikanët e kishin çuar për ta hetuar, domethënë e kam fjalën për Hermann Göringun, i cili ishte Reichsmarschall apo më saktë presidenti i Reichstagut në Gjermani, që ishte njeriu i dytë pas Hitlerit. Edhe i aviacionit ka qenë. Po, dhe shefi i aviacionit, Hermann Göring thotë që unë emrin ma ka vënë baba me nonën nga një mik i familjes me emrin Hermann von Epstein. Ky ishte thot një çifut shumë i pasur thot që mbante me lek babën tim dhe neve thot kemi jetuar te kështjella e këtij çifuti dhe unë me nënën time jetonim në katin e dytë, baba jetonte në katin e parë, ndërsa Hermann von Epsteini jetonte në katin e tretë dhe sa herë donte që të ma pallonte nonën time, vinte dhe kënaqej me atë. Çfarë kuptohet nga ky rrëfimi i Hermann von Göringut, është që edhe Hermann von Göringu, ashtu sikur Hitleri, ka shumë mundësi që të kanë patur baballarë çifut. Ai domethënë nuk ja pranon këtë psikologut, ja sugjeroj njerëzve që ta shohin filmin Nuremberg, nuk ja pranon, por ai thotë që nëna ime ishte kurva e Hermann von Epsteinit. Pra, Edhe kjo është një teori konspirative që ne duhet presim Ministrinë e Jashtme të Izraelit, të thotë ua çfarë janë këto ide antisemitike, por është film, e ka prodhuar Hollywoodi, është libër me dëshmitë e psikiatrit të Herman von Göringut, ku Hermani pranon që edhe emrin që ai e ka, i është vënë nga dashnori çifut i nënës tij. Po. Më dëgjon? Po. Uh, also, uh, edhe pak minuta na kanë mbetur të flasim. Uh, edhe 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 4 minuta se do shkoj të ha iftar pastaj Fredi. Edhe mirë, mba, mbaro atëherë bisedën mbi kisha qejf të flisim çik mbi negociatat mbi Iranin, çfarë parashikim ke ti nëse do të ketë luftë nga ana e Shteteve të Bashkuara dhe Izraelit i cili me sa me me me, me sa duket do kemi luftë. Domethënë që kur Netanyahu takoi nëse s'jam gabim përpara dy javësh Donald Trumpin dhe që nga momenti i lëshimit të dos të emailave të Jeffrey Epsteinit, me sa duket çifutët kanë arritur që ta shantazhojnë aq shumë Donald Trumpin, saqë ai tani më ka çuar një të tretën e flotës amerikane në detin e Kuq, afër gjirit Persik, dhe iranianët në këto momente që ne flasim kanë dhënë njoftimin e NATO-m quhet ai njoftimi nëse s'jam gabim, domethënë kanë mbyllur hapësirën e tyre ajrore dhe janë duke goditur, domethënë duke bërë manovra duke goditur me raketa në ajër. Dje iranianët kanë mbyllur atë ngushticën e Hormuzit dhe Irani po bëhet gati për luftë. Arsyeja pse do bëhet kjo luftë është se iranianët nuk kanë pranuar që të kapitullojnë përpara amerikanëve. Qëllimi i regjimit të Benjamin Netanyahut ka qenë që iranianët të kapitullojnë, të bëjnë atë që bëri Saddam Husseini apo Muammar al-Gaddafi më herët, që të shkatërrojnë sistemin e tyre raketor, të ndalojnë programin e tyre nuklear dhe të ndalojnë mbështetjen ndaj luftës çlirimtare të Palestinës. Unë them nuk do të luftë, Olsi. Unë them uh, Shtetet e Bashkuara Trumpi nuk do ta sulmojë Iranin, janë thjesht çështje presioni, sepse Irani është me Rusinë, edhe Trumpi është me Rusinë dhe me Kinën. Pra të gjitha këto vende e BRICS-it uh, që janë kundër globalistëve janë në aleancë me Trumpin. Trumpi unë mendoj që po bën teatër atje, show ose mund të bëjë ndonjë diçka të vogël kështu sa për të mos u prishur me këta çifutët, por nuk do lejojë që të ketë përmbysje në në por, Iran. Unë kështu kështu e mendoj, koha do ta tregojë se si çfarë do ndodhë. Unë un, un dyshoj se nëse nuk do jetë Trumpi që ta nisi luftën, do ta nisi Izraeli, sikur e nisi në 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 qershor të vitit 2025. Nuk ka fuqi Izraeli të luftojë me Iranin sepse Izraeli s'ka territore të gjera dhe Po u godit me ja 300-400 raketa nga të cilat ta kapin 150 ose 200, atëherë duhet të thënë na ishte njëherë Izraeli, kupton? Kështu që unë mendoj Izraeli nuk ka fuqi ta bëjë këtë gjë. Unë kështu e mendoj, po megjithatë ndoshta Izraeli e godet, po pa Amerikën ai ka frikë se nuk do t'ia dalë dot dhe Trumpi nuk do ta mbështesë në këtë dëshirë të madhe që ka Izraeli. Unë kështu e mendoj. Koha do ta tregojë nëse kam të drejtë apo e kam gabim, po unë mendoj që Trumpi me Iranin janë aleatë. Ë Trumpi ka armiq City of London. Atë do të ndajë Trumpi, do të ndajë Britaninë nga Skocia dhe nga Walesi dhe nga Irlanda e Veriut, ta coptojë Anglinë dhe City of London dhe t'i rrëzojë globalistët. Unë kështu e shikoj ë lojën. Megjithatë, Evropa është duke u përgatitur për luftë, këtë mos e harroni kurrë. Po ndërtohen ngado në vende si vendi tonë, po ndërtohen fabrika për të prodhuar armë dhe municione dhe këto nuk janë shitjet e garantuara dhe këto nuk po prodhohen kot, gjitha këto do qëllojnë mbi mish, mbi djem nënash për të bërë atë që unë ju kam thënë gjithmonë, depopullimin, shkatërrimin dhe kur bota të jetë në një kaos ekonomik, financiar, psikologjik dhe në një kaos për të ardhmen e tij, atëherë ata njerëzit nuk do të organizohen më për të rezistuar ndaj përpjekjes së fundit të globalistëve për të. krijuar smart city-t, për të zhdukur prodhimet nëpër fshatra blegtorale dhe bujqësore, për të sjellë mish sintetik, për të mos lejuar ngrënien e mishit organik, gjoja lëshon dioksid karboni dhe ndotet natyra e tërë këta injorantët e OJF-ve, ndotja e natyrës, CO2-shi do shkatërrojë gjelbërimin, kur dihet që CO2-shi është frymëmarrja që kanë nevojë jeshilleqet dhe bimët dhe sa më shumë të shtohet CO2-shi, aq më shumë shtohet gjelbërimi dhe oksigjeni, sepse Zoti ka krijuar raportet dhe këto janë të gjitha pretekste për të skllavëruar njeriun, për të bërë depopullim, për të bërë mikroçipim dhe për të bërë njeriun hibrid të kontrolluar nëpërmjet inteligjencës artificiale, nëpërmjet këtyre që quhen smart city ose qytete inteligjente, ku nga do jemi të rrethuar me kamera, madje edhe në shtëpi brenda do përpiqet na futin kamera në dhomën e ndajtjes, në dhomat e në korridore, vetëm në banjë nuk do na futin. Pra ne do jemi I kemi kamerat, me vete i kemi. Mirë, po Telefoni është kamera. Kjo mbështillet me një alumin vlla dhe as jep as merr. Kurse ato kamerat në qytet s'ke çfarë t'ju bësh, nga do që të vesh edhe ADN ta përcaktojnë nëpërmjet syve. Sa të kapin sytë për një fragment, një shkrepje e ka dhe të përcakton dhe ADN ta merr. Olsi, mendoj ta mbyllim këtu me qenë se ti je duke ikur për iftar apo jo? Po, për iftar. Aty ke juve është iftari. Mirë. Mirë, natën e mirë të nderuar shikues, Olso miru pafshim dhe kismet javës tjetër mos rilidhemi përsëri në të njëjtën ditë, sepse këtu ka shumë njerëz që mezi na presin të na shohin për t'ju thënë ca të vërteta që për disa mund të jenë si çekiç në kokë, mund të tromaksin ose çfarë thon këta, për disa të tjera, për disa të tjerë që e kuptojnë realitetin dhe kanë ca porta të hapura në trurin e tyre, thonë, e dale se këta më duket se kanë drejt. Nga unë, Alfred Sako, natën e mirë dhe mirupafshim. E vërteta, fe mbi fe. Natën e mirë, Ulsi. Faleminderit, mirupafshim.